Televizioni shtetëror tunizian ka thënë se numri i viktimave të sulmit në muzeun Bordeaux ka arritur në 22 përfshirë dhe turistë huaj dhe dy sulmuesit. Autoritetet thanë se sulmuesit hapën zjarr në muzeun kombëtar Bordeaux, duke vrarë turistët dhe një pastruese ndërsa kanë plagosur disa të tjerë. Forcat e sigurisë më parë kanë ndërhyrë në muze duke vrarë dy sulmuesit. Dyshohet se së paku 2 apo 3 bashkëpunëtorë të sulmuesve janë arrati. Ende nuk është raportuar identiteti dhe kombësia të gjithë viktimave. Liderët botërorë ofruan përkraje qeverisë së Tunizisë, ndërsa presidenti i Tunizisë u zotua të luftoj terrorizmin pa mëshirë pas sulmit me armë në muzeun kombëtar pranë parlamentit të Tunizisë. Bej Kaid Esepsi tha se vendi ishte në luftë me terroristët. To minoritete monstruoze nuk na trembin, ne do të reagojmë ndaj tyre pa mëshirë. Demokracia do të fitojë dhe do të mbijetojë. Ndërkohë kryeministri i Tunizisë Habib Esid e vlerësoi gjendjen aktuale të vendit si një moment kritik në histori dhe një moment përcaktues për të ardhmen. Në momentin kur ndodhi sulmi, deputetët ishin duke diskutuar në parlament legjislacionin kundër terrorizmit. Parlamenti u evakua, por mbledh më vonë në një seancë të jashtëzakonshme në mbrëmje.